Cili shqiptar beson sot se një ministër mund të bëjë korrupsion pa dashur kryeministri? Domethënë kryeministri jo të fut në burg, po kryeministri domethënë të asgjestonte me gjithsej, i kishte të gjitha mekanizmat. Në këto analizat lidhura me nevojën për drejtësi dhe drejtësinë e re në Shqipëri, një analizë shumë brillante është një analizë e avokat Ngjelës, i cili thotë se në një shtet nuk ka korrupsion, por nuk deshi kryeministri. Albi, duhet ndalem pak tek deklarata e Berishës, duke si u dukt fjalimi konferencë për shtype Berishës vetëm pak minuta më parë. E ndoqa, nuk e di, më erdhi keq për zotin Berisha. Pse? Më erdhi keq, i merr i goja, nga tronte numrat, nga tronte fjalët, dhe natyrisht është janë i pafajshëm. Thimi, në historinë e drejtësisë botërore, ndoshta më i famshmi është gjyqi i Nurembergut. Në gjyqin e Nurembergut, u vunë në akuzë 24 dinjitarë të lartë nazistë. Në me thonë, ndër të tjera, akuzoheshin dhe për vrasjen, zhdukjen dhe shfarosjen e 6 milion hebrejve. Të 24 thimi u deklaruan të pafajshëm. Dhe me thonë që dikush që vjetë në akuzë deklaruat të pafajshëm, kjo është gjëja më normale në dotë. Zoti Berisha në përgjatë konferences për shtypë, dhe me thonë, u përpojsh sërish të përzien të këtë çështje gjyqësore me politikën, dhe me thonë, a i edhe u pyet, nëse do të vendosë partinë demokratike në kundërshtim me çka premtuar dikur, ose le të themi për të qenë më të saktë, atë pjesë të partisë demokratike që ai kontrollon, si mburoi ndaj akuzave penale, zoti Berisha tha se kjo është një çështje politike. Mirë po, zoti Berisha sot nuk ka ndonjë akuzë politike. Ai akuzohet për korrupsion. Në fakt, një pyetje u bë, pra ju jeni, u bë nga një kolege, nuk e di cila kolege e bëri pyetjen, tha, ju jeni shpallur në ngrata për korrupsion nga Shtetet Bashkuara të Amerikës, më pas nga Mbretëria e Bashkuar, tashmë, spak ka një akuzë për ju për korrupsion. Dhe i tha, mendoni që janë të lidhur ato ngjarje, Berisha dha përgjigjen e tij, por pra, si është, në ngrata për korrupsion nga SBA, në ngrata për korrupsion nga Britania e Madhe, tashmë nën akuzë nga spak. Nga njëra anë kemi Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Britaninë e Madhe, Bashkimin Evropian me cilin zoti Berisha nuk ka asnjë kontakt. Partitë Popullore Evropiane, përfaqësuesit tyre në Tiranë u shpresë se ne nuk mund të bashkëpunojmë me një të shpallur në ngrada në Amerikë. Domethënë ne kemi pak a shumë të gjithë botën demokratike nga njëra anë dhe deklaratat e Sali Berishës nga anë tjetër. Gjithkush ka drejtën e tij të besojë kudo, domethënë. Zoti Berisha nuk e di dhe më thënë të marim në historinë e ti politike, gënjeshtra dhe Zotit Berisha, nuk e di, më tjenë me mira, vjeta mira, e vë kudion.